Halimin, Eşremine Halimin. Shikues të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin më të ri, zgjedhet po afrohen, dile edhe ti. Vish pa kamerë. Po po, dile edhe ti. Edhe ti dil. Po po, qu. Ja, ja, ma vonë. Ju më zdilni se ju i një dvetë, gjellë, s'ka le vojnë zdilë. Dilni, dilni edhe juve që vish në pak matrash se me trenë në tërë, njërëtni. Atëherë, do të shohim në këtë emision se kush po fiton, kush në balotaj po shkon, kush gishtin pe qon, kush nuk kosh ka qon, dhe që tjetë kjo emision sa majnë zetë, ne do të abim një termo, po mënoj, do t'i thrasum dy të mëdhaj, njëni është i madhë, tjetër është pak më i vogël, por kjo i vogli me hypë në shkallë bëhet sa i madhë. Atëherë të ftojmë njëri unë që në parlament ja kapin mikrofonin e s'jalshojnë hiq, në Drenicë e thrasin Jakupi, në Prishtinë Jakupi, në telefon Jakupovski. Të mishtë i thojnë, hajtë dhonër vjehërën e paske halot gjallë. Pra, ftojmë, zotri, Jakup Krasniqi, Kupa Kosovës 2018. Mi sërdet, bas Jakub. Pe parko që qodrën? Urna? Qodrën, a pe parkon? A, po, se ta shpërnijeme ka dollë vera. Urna? Pse, qysh po me në vera? Dhe im ka shkëm ka dimri, bas Jakub? Po, një popli, po, po, na politikaj tina ka shku na për zgjedhjeve e boqa zheksin du banjën plozha. A, po, për ju është në zetë. Pe parkoj këtu. A, me ta lo mrena jashtë? Jo, jo, më se loj, veç parkingu që në sa kushtoni të pagun. Bas Jakub, si jeni me shëndet? Mirë. Si pëndiheni? Mirë, jemi shumë. Mirë. Êshtë e mërtet rrgjesh. Jeni pregadit për zgjedhjet? Jemi pregadit unë si kuk parlamentori, na pregadit i kemi bledh drut, aho. Kena bledh dhe na 2 metra bëng, dhe me thonë për ma vëll. Shumë mirë. Kështër që jena gjithë shka në regull, tërshiti kena shti ka në ardhme një herë, jena gjithë shka në regull. Atëherë, falëndirë shumë që këni gjithë kuhën të vini. Ne do të ftojmë tash matë madhin e këti vendit, gishtin matë qumë, frizunën matë bukur, pra ftojmë... Beshtë për porë, këm për për porë zhjotin. Hashimin. O, posh, zhjotin më se këta. Posh, zhjotin më se këta. Kërë... I dho 5 euro vesh me sefta. Mirë, bas Jakub... Qërë, qa ki nevoj pyjtje përgji gjëtë brejnës le, ka krejtë më se thirë. Kë këtë gjoli mirë, okej, më se thirë. Amo, nuk kam qare pa e thirë, se puna është qasë vjetë... Poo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 o
ta kthej përgjigjen krejt, gamuar. Bas Jakob, që që debati du t'jetë sa më nxehtë, për me ka sa më nxehtë, na du t'me thirë, s'kem qare. Poosh, zënë, ti mos e thirë. Mos e thirë brenë, se bojnë Allah vequnë e ti kënojshmi, a? Po nuk kam qare, Bas Jakob, për vjen shumë keq. Po t'respektoj këtë, po nuk kam qare, pa thirë. Ftojnë, të atrisë. Poosh, nejmë, thuj bre poosh, zënë, ti mos e nuk bëhet debati mana, duhet stereo. E bëj për interesante në kallëzën e Barcelonës, na diçka, a? Që ne ta bëjnë çështë, a bën, a bën ti interesante, a? Po. A po thonë çiko shuiz bën, a? Po s'ban, është debati, është skem çore pa thirr. Atëherë shiku së ndëruar ftojmë zotri. Hajde poçi zot. Mos e thirr pikë hovi, mos e thirr. Po s'ban, më pas ja ku pa e thirr, po nuk kem çore, ti e din, më i mbodhi vendit. Nuk ban debati, nuk zhvillohet, zgjedhjet. Ftojmë zotri Hashim Thaçi. Një se erdhe kërë minister. A këtu ko ka kjo? Ty bën nuk erdha. Zotri, kërë minister, këtë nga të nga bishpa. Kërë minister. Këtë nga debatit du të më zhvillu, nuk mujmë pa e bërgjullu. O, pasha familjen, pasha kryte baroneshës e shtonë se nuk e lonë rajnëshëm nuk vi. Kuk, që për kërë minister, dhe gjë, du të më zhvillu debat janë zhvillu. Nuk vi! Ty magarje? Po, du të pa tjetër janë zhvillu, lutë nga, please, Nuk vi, ele pik!
Hajde drejtë. Çovre pasi Jakub shkon bonë apo se tash nuk po vjen. Çovre kusha? Po ju po nuk po vjen arrimi tash errët. Ne bën se shkem marrën. Po pat Jakub ti ja kish je Isa Mustafa vallallaj. Ne semoj bonë ngonë, hajde hemë se bama ngonë mirë. Edhe nuk i nevojë me prezantuese tonë din se jam baba, më i madh në vend edhe pik. Po ço për mas? Po ço për mas? O Jakub. E, mirë, atëherë të lishku së ndëruar, po shko. Ja, këthe heke ndej, të lishku së ndëruar, vazhdojmë me debatin. Zoti Kryeministër, Orno. Jeni pregadit për zgjedhjet e trenëtorit. Por, kësaj radhe, unë si Partia Demokratike e Kosovës, kemi mbërë shumë ndryshime për zgjedhjet. Ta shetutje, në zgjedhje nuk do të kandidojmë ma politikaj, por do të kandidojmë kengtarë, sepse ma shumë kanë vota kengtarët se sa politikajtë. Për shemëll ju organizoni një mbrëmje me Isa Mustafen, o asë 20 vetës ti mush, kurse Sabri Fizullohi ta mush full batarin. Dhe une, për këtë arsye, kam vendosur që për kryetarët e Prishtines ta nominoj Sabri Fizullohun. Une këty kundështoj me një herë, pat kje që Sabri ju t'jena rrit me to kretë, po nuk jem për Sabri unë. Mas pori, unë jëmë për Sinan Vlasali, unë se ko kongën të atarë në zamën time. Të razë vota. Pasi Jakub, ju dini se, basi Sabri, ta ha loqken, ta ha zemrën, ta ha shpirtin, ta han edhe ymrin. Ta han edhe kryet. Por, basi Sabri, ti han edhe ndërtimet, pa leje me bager. Dhe motoja e Sabris Fizulloj të ashtë, mërmi votat i Prishtines, njën nga një eshtimin këti, mi dërgon keqe ze që kryetari Prishtines për me hi. Dhe une, basi Sabri... Une, në to momente, basi Sabri uroj fitore, suksese, punë të borë dhe për kushtim, respekt për Gilin. Pajtona dhonë me ty, Kryeministër, se për një men, është interesant që Sabri Fizulloj... Ta lashty, ti për bajnë ty është me këto. Po, Basi Jakub, është interesant, Sabri Fizulloj, po të bata i kryetari Prishtines, atëherë kejta të keramika që janë. Do t'i këthen loqka, në shpirta, në zemra, në na për zemra do të shkelim në për shpirta. Pra, është interesant. Mirë, Kryeministër, atëherë, shkojmë në Mitrovicë, keni mduar për Mitrovicën, Mitrovica një qytet, i cili ka nevoj për një kandidat potencial, sepse ne dim që Mitrovica është... Qetësi! Në sobje zilja. 2-5 Kur jemi të Mitrovica, unë e Mitrovicës ja kumë besuar një këngëtari shumë të mirë, tre i ri shumë në moshi, cili me këngën La Vida Loca, ka këthyër shumë dhantarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike. Besoj dhe shpresoj dhe jam i bindur se do të fiton edhe në raundin e parë pa balotash, po respekt për Blerën. Mas, unë e prapë, krejt, po bënd të më thonë kundështi me muë, qa s'këm që funën kë, unë nuk këm kundër Blerën s'këm gjo, është gjoni mirë. Orë gjoli mirë Blero. A, në gje Blerën, mas pari. Kusho Blero? Burrin të utës. Kusho të uta? Motra me emlet. A, pëshe se posilat krejtë rrëth neve. Po, që atande nuk është... Edhe... Po. Edhe, Patsi Jakub. Lejo vetëm një minutë. Po, në. Edhe këtë akëshësh... Vesh një minutë. Blero është vëndër i Partisë Demokratike të Kosovës. Kusho? Është debat me dyrë në byllë na, në byllë në atë aparatin, që është ju lutë na, në byllë unë e mas pori nuk jem për Blerën saj me konë mirë, dinë mi vesh pantolat e vetë që i lëndin gjysht. Po, po. Unë e... E, që ishdo me fitu vota ty për ndryshe? Votën unë e për atje e kom, unë menje edhe dash me fitu vota, eshtin emsi kreshin, lef, lef, shat, Pajtona me ty, Basi Jakub, plëtsisht, e mësikresha e mush është potencial. Atëherë, Zoti Kryeministër, nga. E Mitrovica, këthemi drejt për Gjilan. Shkojmë Gjilan. Apo vjen? Ja, shkojmë ne. Po, shkojmë për Gjilan. Kemi nduar për Gjilani, një kandidat potencial, i cili mund të ketë... Po, ku jemi të Gjilani. Gjilani është një qytet shumë i bukur, një qytet simpatik, i lashtë. Qetësi! Okej. Nësa vjen Gjilin? Tre pas majtë. A me nominu Genta Ismailin, apo Mirsa Karqelin. Kështu që Genten e mora e hypa në moje të listes. Kështu që Genten e nominova kryetare për Gjilanin, sepse Genta e ko peshen e vetë, e ko vlerën e vetë, e ko kirën e vetë. Po ndoket e kështë këthy një Jakub, më falin plin.
Prap kundështoj këtë, unë nuk jam për Gentën. Pse nuk je? Gjenta ta mush, komunën ta mush. Nuk e mush Gjenta, unë nuk jam për Gjentën se Gjentë që lëngujen. E hegishtin. Gjenta e ko kongën shku në ta drillë që lonin, tu në ta drillë që lonin. A dinë sa tërmjeti ka bom jetë? Gjenta. Baci Jakob, baci Jakob, baci Jakob. Unë jam për Mirsa në Kërçelin. Pse Mirsa? Nëse shtina Mirsa në Kërçelin, s'na vyjnë ajo komunë qa që modhen, e bojnë a komunë më të vungin. A ti putov kam i ablia soj edhe një laptop, pra? Êshtë e vërtit, se e do një zyre të vëmë shirikojnë të kërujnë. E do një zyre të vëgjë dhe këtë punëtor dhe më thonë besoj se komune është e mirë edhe bojnë a një komune matë vëgjë, se gjenta të arzonë gjinjonin. Pajtona, pajtona me ty plëtsisht, batakum se përse. Qa pëmë thu pajtona në pajtonë shumë kem? Jo, pa, pa, mirë e ki, pa, menej, pajtona me mendimin tash. Pa, mendimin. Pajtona sepse, me të vërtit, komuna ka nevoj për reduktime, reduktime. Atëherë, nga Gjiloni këthemi direkte në Lipjan. Ha, pas Jakub? Ja, një shka ka hi, më ka ndon një ashtë, pra, ma se ndin. Themi në Lipjan, zoti kryeministër, kemi nduar për Lipjanin, një qytet i bukur, i vogël, transparent, i mirë, me disa gjështë që qyteti i Lipjanit është një qytet... Ah, pa. Kur jemi të Lipjani, për Lipjan kam vendosur që të nominoj 5 vlezit mëzeu. Kundështoj, kundështoj. Bati Jakub, se do në t'i dhon 3. Së më vynë sanë, kundështoj, une për Lipjan i kësha bo motat Mustafa. Bati Jakub, une këtu në asë një mënyrë nuk pajtona me motat Mustafa, sepse po kryot familiarizm, por... Unë si kryeministër i vendit kam menduar shumë dhe gjatë që për kryetarët e Lipjanit ta lotumen, sepse e rejna i herë komunën shupljaka. Kundështoj, unë i kësha shti motat Mustafa, se 30% ta fitojnë dhe komuna dhët mu përgdhel, dhët me tjapë me ta fru punë, komuna dhët mu doshtë, nuk ka për mu të rejtë tuna i ta kënë mbretërisë. Cëllë mbretërisë? Dzungut. Aha. Mirë, debati qdo herë për nëzet e vreni veqyshës në gjërësit, zotri kryeministër, pra nëzet e ma nëzet edhe unë e kolla. A i ki pijon me të esha? Jo, i kom hi kolla. Në tanë që një. Pra, zotri kryeministër, prej Lipjanit shkojmë e në Gjakovë. A pe vjenë mërë? Shabë e bëjnë mërë? A kemi nduar për Gjakovë një kandidat potencial, duke bazuar se Gjakova ka tradit, ka bazë, ka... Kur jemi të Gjakova, une për Gjakove kisha nominu Zenin. Kundështoj, kundështoj, nuk vendos... Punonis me të pia, është një... A di se Zeni e klan nga të kongën, a di tali dhe mbesin me një fije kosht. Një fije kosht, a di ku shë ismija, a di ku shë ismet pia. E ku pe levisarin, Bati Jakob. Une si kryeministër e vendit duha të përcaktoj për kora vjetishën. Ismet e pia, ashtë kërobin, ashtë ismeti, une me ndoj që... Ne kemi vendosë që të kemë një partit mirë të drejt për një gjatë. Herë, zion! A Rozilja? Shikus të ndëruar, ky është debati. Ne du të vazhdoj me komunat tjera, debat më të nëzet e më të nëzet. Pra, miru pashim në komunat tjera, ditën e mirë. Kje është bodal? Lema se gjoni mirë, a kipi konfesën? Jo, bërë shumë që me ndonë të apim ka njo se maru. A gjenë, mirë ka? Jo, mirë në konë. A mirë e luba nervozën, a? Mirë, pas ke bleqë të bërë. Jo, mirë e konë. Jo, mirë e konë.